Sim, pá, jeti me normal a vertikal, bëra. Që vrelet? Qypse, po kre gjinja me drumët ti me magor këtu. Qa me bëllet, fukaro? A di që thet një fjallë popullore? Në left, fukaro, më surrit. Po edhe në rrit, më surshtuft, leca. E, vërë ti, po ti një honë e ti, ah, ka palagjia që jeti. Kur kre dhja si ka dollë fukaro e magorit, ti e dollë këtu me magor me mësit me, la? Ja, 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 let, gabim e kje. Magorve nuk ju ka hu fora heq, po më thot drejten ju ka shtu 100%. Tja pesheqi jena rëthëku për gjithë ditë pashtohen magort. Po ku pishe bre tja tha magort? Në televizor më relet, si pishe i televizorin, trak, shka me po, magort, ta në gjyna, vëq vëllujnë. Bo bre, a dhe në lojme? Qy në lojme, li në lojme, po edhe në emisione sportive leto. Parë dhe më dhite? Pa. Po, a po të nga në magori o cip? Ja vallohi, les nuk pangon heq. Unë thumit kjo patkonit. Po halo, po miret me politik kjo hajvana? Po miret, qysh nuk miret. Po ku durohet magari, mos më marrë me politik, bre hajvan. E, maracin, po pas ka më të marrë në qohë, maracin, tu pol kjo. Po, a po polët heq? E, rëter, nuk ja donë. Krejt katunin peshe ka qëhue, më zvet heq. Kusht së në flenë pe ti? Që kjo? Ta hun kësha gëje, sim, a kur pol, a pol live, a playback? Qysh live? A zonë, a sikur me kaseta kështu? A pon, ja, ja, gjall kërën kënë, saba! Gjall, ja, kënë, original, magor, original, nuk di në rjushe une. Qysh po mërën ti me, me shtiti kështë rejshë, me rejshia? Mun, për shemëll mi thonë, apo këne magor mun. E, apo mun përna najsen me të brecim? Ja, vallohi, letë, punën si a dënë heqë. Si t'ja përmeni punën, me një herë ko qitet me 4 kom lëqë. Ta apë edhe vishë rëndë këqyë seri. Ah, ko për ty, manetim, pas ka morën qovë. Po mirë, brecim, po kë, me hongër, apo hanë? Qysh nuk hanë, sa të munët. Me ja qitën këtë gëzuven për pora, letë, për 3 ditë repitale bënë. Ja, të fshin hashuret. Po mirë, brecim, pse beset këtë hajvan me shqit në pasor? Po kusht ta blenë këtë magor budollë, brecim? Po, për ti një me po thëmë, po kusht e blenë këtë magor hajvan? O, letë, nuk e kum qitë në pasor me shqit, letë, po e kum qitë në pasor me pa publi shka po hjeki pej ti, a mërë e vesh? Shka? Me morë nasihat publi shka po hjeki pej ti, a po mërë vesh?